tani në treg numri i ri revistës Living. 228 faqe ku do të gjeni gjithçka. Turban Mania, trendi i verës. Migers Bineri, një shqiptar në Bollywood. Aurela from Canada with fashion. Në familjen e Florenca Bellovës dhe Artani Mamit. Living Ambassador, zonja ambasadorit turk në Tiranë. Piknik si që moti. Fiordi Bosco, shtëpia ku dua të jetoj. Rozmarina, një blog gatimi ndryshe. Një vil balineze në Tiranë. Tolga Hansa Ishman, Shqipëria atë dhe uimi dytë. Leta Kapela, modeli i gruas që frymëzon të bukurën pa kohë. Street Style, Rusia që fotografoi Tiranën. 25 receta vere nga Linda Fishta. Sugjerimet e Living për librat e verës. Bashkë me revistën Living, një kupon dhurat nga Intermedica dhe Tring. Jeto bukur, jeto me Living.